I don't know, but to me nuk e di, por për mua nuk ka rëndësi. Ajo që ka rëndësi është që të shohim përpara për ta ulur këtë situatë dhe ta qetësojmë. Kam qenë shumë i qartë se kryeministri Kurti ka qenë një anshëm në lëvizjet e tij. Ne nuk duhet të kemi forca të speciale policore atje. Ishte një lëvizje provokative prej anës së Kurtit. Nuk duhet të kishim kryetar bashkie, duhet të kishim pra ata që të ishin të zgjedhur siç duhet, të kishim pjesëmarrjen e plotë të autoriteteve lokale, dhe Albin Kurti ka qenë shumë kundër amerikan, ka hedhur poshtë çdo ide amerikane që i është përcjell, gjithashtu edhe marrëveshjen e Brukselit, ka hedhur poshtë praktikisht gjithçka që kur ka qenë gjallë. Dhe nuk mendoj se është tepër për amerikanët, qofshin republikanë apo demokratë, që të mblidhen dhe të jenë të qartë duke i dënuar veprimet e kryeministrit Kurti. Ne duhet të kemi zgjedhje, duhet të kemi një marrëveshje për bashkitë serbe, dhe këto janë gjëra për të cilat kanë rënë dakord edhe udhëheqësit e mëparshëm të Kosovës, dhe kur Albin Kurti nuk e bën këtë, ai krijon më shumë probleme. Dhe një prej gjërave që i kam thënë serbëve kur isha në pjesën veriore të Kosovës, ishte se keni pasur gjithë botën që dënon veprimet e Albin Kurtit, madje edhe kryeministrin shqiptar që tha se gjërat që po bënte Albin Kurti nuk ishin për ndihmë. NATO e dënon Albin Kurtin, e gjithë Evropa e dënon. Dhe Albin Kurti unified Republicans and Democrats. Në fakt i bëri bashkë republikanët dhe demokratët sikur më parë. Dhe për herë të parë ata ishin bashkë duke thënë se nuk mund të kemi një udhëheqës kosovar i cili do të jetë kaq provokativ dhe i një anshëm dhe të injoroj paralajmimet amerikane. Ndaj i thash serbëve të zonës se duhej të ktheheshin dhe të hishnin dorë pra të dorëzonin këta tri oficer policie, sepse kur i morën oficerët e policisë, komuniteti ndërkombëtar, narrativa atje ndryshoi, kaloi nga kritika kundër Albin Kurtit për veprimet të njëanshme në kritika të të dyja palëve. Dhe unë besoj se që të dyja palët duhet të bëjnë lëvizje për qetësimin e situatës, dhe tani që i kemi parë që u kthyen tri policët, duhet që e gjithë komunitetin ndërkombëtar të kthehet e të kërkoj që Albin Kurti të binde të gjitha marrëveshjeve të tjera për të cilat kanë rënë dakord që më parë udhëheqësit e mëparshëm të Kosovës. Ambasador Grenell, ju admiroj për atë çfarë keni bërë nën administratën Trump, ju vlerësoj si ndoshta ndër të vetmit besnik të atij presidenti.